kemi marrë pjesë sot në këtë event. Po shkojnë komunë më komunë për t'i vejdisuar qytetarët për ndotjen e ajrit. Këtë kësi iniciativ po bëhet për ditët e informimit për cilësinë e ajrit. Aktivitet këtë që të ajnëtën u shënua në krye qytet. Në fakt, për këtë, qytetarët kanë edhe aplikacionin i cili u tregon në kohë reale për nivelin e ndotjes së ajrit. Ne kemi krijuar një sistem informativ të dobishëm për qytetarët e Kosovës, të cilët i mundësua që të informohen në kohë reale për të dhënat e cilësisë së ajrit. 13 stacione në gjithë Kosovën janë në monitorim dhe japin të dhëna specifike për qytetarët sa i përket ajrit. Ky sistem tash është në avancimin më të madh të mundshëm, ku dhënat tona janë të qashme për të gjitha kategoritë siç e thekë dhe agroni. Nga qytetet më të ndotura në Kosovë konsiderohet Prishtina. Por kjo nuk vjen nga shkaku që komuna e Prishtinës nuk po punon në drejtim, por për shkak se është një qytet shumë i madh, ka një frekuentim shumë të madh si të automjetë vashtu dhe të qytetarëve, andaj edhe pak ma probleme kemi përmisimin e cilësisë së ajrit për një kohë të shkurtër. Bajraktari bëri me dije se kanë 10 dokumentacione dhe 2 projekte për të përmirësuar cilësinë e ajrit. Njëra ndër to është zgjerimi i rrjetit të ajrit.